Ishte viti 2017, kur fillimishtë diaspora shqiptare, gjithsesi mërgimtare trieshian, njohën nevojën për rikonstruimin e rrugës së Trieshit, ku tashmë dihet që aty u investuan nga vetë ata më se 1 milion euro. Është bërë edhe pjesa më madhe asfaltimit të kësaj rruge 24 kilometrëshe, e cila u shërua, por kishin mbetur edhe disa pjesë të papërfunduara. Kryetari i komunës së Tuzit, Nik Gjeloshaj, shprehet që këtë ditë u bë asfaltimi i 3 kilometrave nga kilometri i 7 nga ana e kryeqytetit, ndërsa së shpejti pritet edhe përfundimi i rrugës nga komuna e Tuzit, nga fshati Delaj deri në Poprat. Po, ajo ka qenë një pjesë e marrëveshjes, si kur e dim, diaspora jonë ka investuar në rrugë për mbi 1 milion dollar, një pjesë e obligimit të kryeqytetit Podgorica është përfundua, ka qenë edhe kjo pjesë mas që jemi ba dy komuna, që në disa takime është premtua, jemi marrë vesh se këtë pjesë do të kryi kryeqyteti, edhe sot e kam përgëzu kryeqytetin, falemderua, që ka kryer atë që jemi marrë vesh që ka premtua, dhe është duke vesh asfaltimin e rrugës prej kilometrit të 7 deri të përpjekja saj se ku ka pa vazhdua asfaltimi prej dele deri të ajo pjesë, të ashtë do të kompletohet asfaltimi rrugës prej kilometri 7 deri në Delaj, ndërsa ne si komun me budget kem planifikua asfaltimin i rrugës prej Delajve deri në Poprat, dhe mrenda 2-3 ditve, edhe disa procedurat e mrendshme kemi, do të shpallim tenderin, dhe do të zgjedhim kompanin përfituese cila do të bëjë asfaltimin i rrugës prej Delajve deri në Poprat, dhe edhe këtë pjesë të rrugës do të bëjmë bashkëpunim dhe me një participim përsëri të diasporës, në basë kontakteve dhe takimeve që kam pas kur kam qenë në Amerikë, u mendoj që diaspora atje për se ka vazhdua një aksion për këtë çështje dhe besoj që mrenda disa muajve, sepse procedurat e prokurimit publik janë tillë që kalon një 30 ditë është prokurimi publik i hapur për konkurim dhe me një herë do të zgjedhim kompaninë që do të bëjë, përsërisë i herë për disa ditë do të shpallim prokurimin publik dhe do të ftojmë kompanitë të interesuara të paraqiten dhe në këtë mënyrë do të realizohet i pjesë e malle e rrugës, ajo do më të prej kilometrit 7 deri në Poprat do tjetë mrenda disa muajve asfaltuar dhe do të shohim mundësit, atë do të mundet këtë vit apo vitin e ardhshëm se të përfundohet krejt ajo që ka qenë edhe ide e diasporës, ajo është se prej Popratet të vazhdohet deri në Korrit. Unë o kam thënë në Amerikë, kryqëzoj rastin edhe sot këtu, se ne si komunë marrim përgjegjësinë që të përfundojmë këtë të rast të rrugës që e përmenda deri në Korrit, ndërsa për në bashkëpunim ashtu si kur kam bisedua me diasporën, vetëm me të çështje e hapur, a do të përfundohet krejt deri në Korrit këtë vit, në thonë deri në Poprat sigur 100% realizohet, ndërsa metet e hapura do të realizohet këtë vit pjesa edhe deri në Korrit apo vitin e ardhshëm. Kret kjo mbahet edhe prej situatës që janë krijuar sot, sa do të zgjasin kjo, mirë po edhe prej asaj se sa edhe si do të realizohet buxheti për këtë vit, a do të kemi rebalancë buxhetit apo jo. Kret janë këto çështjet që cilat kanë mbetur hapur për arsye të situatës që është edhe të asaj deri ku do të shkojnë procedurat e marrëveshjes eventuale me kryeqytetin që do të na çojë në rebalancë të buxhetit. Dhe për sa sipërfaqe sa kilometër flasim që është duke punuar momentalisht nga kryeqyteti dhe sa është të nevojshme që të punohet nga vetë komuna Tuzi? 3 kilometra janë duke punuar momentalisht nga kryeqyteti, ndërsa komuna Tuzi do të e ka marrë përsipër, e ka planifikuar në buxhet 4.2 kilometra prej deri në Poprat. Çfarë kupton se sa mjete nevojiten për të ndarë për këtë zonë? Po, mendoj se kret vlera e kësaj me gjithë këto 3 kilometra që janë duke u punuar tash dhe me këto që 4.2 që do të implementohet në do të shkojë deri në vlerën 450 deri në 500 mijë euro. Kretë kja është prokurim publik i hapur, varet prej ofertave që do të japen, na e napim atë idejnë fillestare mesatare, kretë kjo do të jetë njoftun vlera
fikse apo definitive do të përcaktohet mas përfundimit të prokurimit publik të atishojmë ofertat e kompanive që do të prokurojnë. Për pos këti, prokurimin publik që do tjetë për rrugën e Trieshit, me diasporën përsërim duke realizuar dhe një projekt tjetër e është përfundimi rrugës Kojs, sepse i pjesë ka qenë asfaltuare, ka met një pjesë e pa asfaltuare, komuna ka nda mjetët këtë vjetë me budget planifikua dhe të njëtin që me të njëtin mënyrë, njëtin model si kur këtë rrugën për i delen po pra do të realizohet dhe përfundohet një kosisht dhe rruga dhe për Koj, dhe më thonë është ka i që kemë të reguar vullnetin tonë që të zhvillojmë ato vendet tona rurale, që të kryojmë kushtet me të mira për ata qytetarë atje që janë, mirë po dhe mundësi që të kthehet dhe të zhvillohet edhe turizmi rural. Kryetari Gjeloshaj flet edhe mbi punimet të cilat po bëhen në rrugën Dinosh Cemi Trieshit, që lidhet me Shqipërinë, gjithashtu edhe për planifikimet për vazhdimin e punimeve për rrugën e Kojës. Se për këtë rrugës tjetër që është duke shkuar në drejtim prej Dinoshit deri në kufi dhe në Cemi Trieshit, e është rrugës që është duke punuar në institucioni shtetënor, dhe më thonë punimet i bënë një kompani që ka fituar në prokurim publik Teknoput, punimet janë duke shkuar si pas planit, i pjesë e mirë e punës është përfundua, jemi të knacur me atë se si janë duke shkuar punët, kemë banë 2-3 herë vizitat asaj se si është duke shkuar e curia, kemë edhe prej qytetarve përgëzimin për atë se si është duke u shkuar dinamika e punimeve, ka pjesë që veç janë asfaltuar, ka pjesë që janë duke u pregaditur, kryesisht është duke u punuar në ato zona ku ka ma pak qarkullim dhe ka ma pak banim, aja pjesa prej Cemit Lofës dhe me nalt, ndërsa me të njëjtin rritëm do të vazhdojtë dhe në këtë pjesën tjetër dhe mendoj që në ato afatet përcaktuame si kur e ka përfitua kompania do të përfundohet kjo rrugë dhe kjo është edhe një ti investimi mirë që bëhet në vendin tonë për sërisë për zhvillimin edhe të zonave rurale, mirë po dhe ndërlidhjes me Shqipërinë, në atëherë edhe me Plavën e Gucinë, dhe normal edhe për zhvillimin e turizmit të saj pjesë, sepse, si kur e di, më është një rrugë që kalon për afër kanjonit të lumit Cem, dhe është një mundësi që të zhvillojmë edhe turizmin tonë në komunën tonë.